E ardhme e vuajtjes së dënimit për të miturit dhe gratë që kanë kryer vepra penale, do t'i informat alternative dhe jo burgu. Sugjerimi i Ministrit të Drejtësisë Manjani erdhi pas kërkesave të burgosurave për sfidat që ato përballeshin pasi linin institucionin. Kjo gjë nuk do ekzistojë për gratë. Dhe doni mendimin tim, unë nuk mendoj që burgu është alternativë për gratë. Ne të ndërtojmë një politikë penale të tillë që sigurisht dënimit bëhet, por jo në kushte ekstreme, veçanërisht për pjesën e grave. Po kjo nuk do të thotë që do vrasim burrat, se shkojmë ne sepse patjetër do shkohet në ekstremin tjetër që asa do na mbrojë ministri. Nuk ka ministër që mbron krimin. Këto punime artizanale janë realizuar nga gratë e privuara nga liria, që jetojnë në institucionet e vuajtjes së dënimit. Dëshira e tyre është që mundi punimeve me dorë të shpërblehet me të ardhurat të gjeneruara nga shitjet e tyre. Punime punojmë gjithë ditën, bashkëpunim me shoqen. Punojmë me shit, po s'ka variant. Me grep, me shtiza, me rruaza, me çdo lloj. Do doni pra që këto që ju keni punuar tishin në treg? Po, tishin në treg ato, për gjë e pa mundur. Dërda një s'ka pasur në ju në qëllë? Jo, veç në mrejna përmene institucionit. Ministri e Drejtësisë dhe ajo i Mirëqënies Sociale i bën thirrje biznesit, kryesisht ati fason, si janë gati për të bashkëpunuar dhe të nënshkruajnë marrëveshje favorizuese për aktivitetin e tyre në rast se ata punsojnë gratë që janë duke vuajtur dënimin. Ne ta lehtësojmë këtë mundësi për ju, që të krijojmë sa më shumë hapësira, që ju ta shijoni punën, po të shijoni dhe futet e punës. Për të pasur kualifikime të vazhdueshme, pra qendrave tona të formimit profesional, të sa më shumë vajzave dhe grave të cilat duan të marrin një profesion, duan të marrin një zanat. 60 persona morën certifikata pasi përfunduan kurset 3 dhe 4 mujore të formimit profesional.